A keni ditur, ky është dhëndri vetëm i Remzije Osmanit. Riola Hamza është vajza këngëtare si më njohur Remzije Osmani. Ajo po vazhdon të jetë shumë e përfolur në publik e media roz. Riola është shumë aktive në rrjetet sociale, ku bën postime të ndryshme nga jeta e saj. Ai së fundmi ka publikuar një fotografi së bashku me Riolën. Për të informuar për lajmet më të reja, klikoni butonin subscribe.